Hans flet për Luizin dhe kur ishte duke biseduar me Dea Michelle, ai shprehet me një gjuhë të frikshme, duke treguar edhe një herë tjetër anën e tij të errët. Kur Luizi është duke djegur Shamin e Beqarit, ai shprehet: "Inshallah po digjet edhe vet me Shamin dhe pishina të jetë mbushur plot me benzinë." Duket se kuadri lojës tek Amos i ka përfunduar me kohë dhe ai çdo gjë shet në një betejë lufte. Por, duhet tashmë theksuar Amos, nuk jemi në një fush betejë, por jemi në shtëpinë e Big Brother VIP Albania dhe nuk kemi benzinë dhe zjarr për rreth për të bërë tyt apo ndonjë kënd tjetër të lumtur për gjërat të cilat janë jashtë logjikës.